Artisti e njohur Justina Alia infektohet me COVID, ndodhet në gjendje të rëndë te spitali infektiv. Aktoria dhe këngëtarja e njohur nga Shkodra Justina Alia ndodhet në gjendje të rëndë në spitalin infektiv në Tiranë, pasi rezultoi e infektuar me koronavirus. 69-vjeçaria prej 4 ditësh është shtruar në spitalin COVID-1 në Tiranë për shkak të komplikacioneve që i ka shkaktuar COVID-19. Mësohet se gjendja e saj është rënduar. Një prej miqve të saj shkruan në rrjetet sociale se ylli i këngës shqiptare povuan nga mungesa e oksigjenit. Justina Alia povuan mungesën e frymarrjes në spitalin infektiv. E gjithë vëmendja jonë është tek ti Justi. E di se nuk e nevojë për kuraj ose ti je tip kurajoze, e ke treguar forcën e karakterit dhe në ditë të tjera të vështira që ke kaluar në jetë dhe ja ke dalë. Dhe sot do t'ja dalësh, ti e din se ne të gjithë jemi aty me ty, të gatshëm të japim frymë nga fryma jonë, siç na ke dhënë ti me artin tënd, shpirtin tënd. Të nderuar mjek, sot para jush qëndron e shtrirë një heroin, një aktore e madhe, një artiste e madhe, një njeri i madh, ju lutem shpëtoni Justin, shkruan miku i saj Sokol Paruka. Justina Alia është një këngëtare e njohur si dhe aktore ku ka luajtur role të ndryshme në disa filma. Thank you.